Në pa tunazën Tiranës në fush. Po, po. Pa tunele, pa ura, pa gjëra. Me dy bikalime minimaliste që janë bërë që bllokohen. Po, po, patjetër. Edhe në 5 mesi do vizhdoni këtë bllokuar ato. Po. Më zgdashu më ardhash nga qendra e Tiranës deri këtu 40 minuta. Është skandaloze. Nuk janë as me cilësi. Nuk janë as cilësore. Tash ku shkon ky buxhet? Shumë e vërtet. Shikoj, buxheti i pjesëparë, kam thënë gjithë këtë ditë, gjithë periudhë, buxheti nuk është vetëm ti objektiv. Po. Objektivi është mirëqenia e qytetarëve, ekonomia. Po. Kjo është mirëqenia sociale. Instrumenti kryesor që kanë qeverisë është buxheti i shtetit, se ka dhe paketën fiskale, pra ka anën fiskale, kanë anën edhe anën shpenzimeve. Paketë fiskale ne skemi, sa radhë. Pra siç kemi qenë 11 vite, njerëzit dhe bizneset më të taksuar në rajon, kështu do jemi edhe vitin e 12. Nuk parashikohet asgjë. O, nuk parashikohet zero, zero ulje. Jo, asgjë. Don se keti produs, ke produsit shqiptar, po falimentoj me 10 për çdo ditë. Ke 10.000, të doli edhe lajmi zyrtardje. Ja, ke 10.000. Punonjës. Do të jetë këtu, të lutet Sona, se më solle. Shiheni pak çfarë ndodhi fasonin dhe po kujtoj që ka qenë një ndër kartat kryesore elektorale të kryeministit Edi Rama në qeverisjen e tij për të përkrahur biznesin fason si një mundësi e hapjes së madhe të vendeve të punës, favorizimit të eksporteve shqiptare dhe më radh. Shihni çfarë ka ndodhur. Sektori i eksporteve të tekstileve dhe veshjeve të këmbës vijon të jetë në vështirësi për shkak të rënies së euros dhe kontratave porositse nga vendet e Evropës. Vështirësitë e sektorit kanë sjellë mbylljen në një sër fabrikash dhe shkurtim të vendeve të punës. Edvin Prençe, kryetari i shoqatës Pro Export Albania, tha për Monitor se nga muaji nëntor i vitit 2023 deri në muajin nëntor 2024 në sektor llogaritën mbi 10.000 vende pune të shkurtuara dhe rreth 50 biznese që kanë mbyllur aktivitetin. Shkurtimet e vendeve të punës në sektorin fason pati edhe përgjatë vitit 2023. Kundër zonat më të prekura ishin qytetet e Krujës, Fushkrujës, Laçit, Lezhës dhe Shkodra. Vetëm një detaj tëmë, se po më tregon Elkjer Bushkola, redaktori programit tani. Dhe më thotë Sonila, këto qytete në cilat zona, në cilat mbyllen fasonet, janë më problematiket për sajtë akon kanabisit, të? Unë po e them, lidhja më pas, ku kanë mbyllur vetëm atë? Kur i njerë nuk gjen punë, normal do shkoj pastaj kur njerë nuk gjen punë, por shiko, s'po mbyllur vetëm në rrethe. Për zonën aty ka bërë mbijetoj. Jo, jo, jam dakord, por dua të them, si është ajo që kur mbyllet një shkollë hapet një burg, edhe kur mbyllet një fason hapet një. Ja, kjo është kjo këta shifra zyrtare janë 10.000 persona që kanë humbur vendin e punës këtë vit në sektorin fason. Kjo është pjesa zyrtare, sikur edhe pjesën informale që janë shumë më tepër. Tani nga ato 10.000 kryesisht pjesa dërmuese janë gra kryefamiliare. Që do të shef fëmijët e tyre, vajzat dhe tyre, që do të shkollojnë dhe të arsimojnë. Ky buxheti, ky madhështori, ky 8.2 miliardë eurosh, që do merr nga xhepa tanë, që është buxheti jon, se buxheti nuk shpikët. Buxheti ka dy burime, vite, me tasë më dardë me vite 12. A shkon nuk shkon. A më shkon te pensionistët? Nuk shkon. Nuk shkon. Tek ndihmë ekonomike, nuk 62.000 familje ndihmë ekonomike. Çfarë vende është reja punë hap? Atë që të lexoj tjetrën. Pra, nëse thuhet që ti integron vendet e punës, kuq, për kë po e hap? Sonila, ekonomia. Në kanë 450.000. Kur ti ke investime. Për kë? Po, patjetër. Kur investime nuk ke, përveç investimeve të cilat janë shtetërore. Qeveria thotë janë investime publike, janë të fuqishme, më shumë se kur. Në vlerë, në para, do shpenzohet, është vlera maksimale do shpenzohet është vitin e ardhshëm. Kur ti hyn projekte, kur ti hyn projekte dhe një njerëz, çfarë projekte do financohen? Ti shikon që financohen më pak se këtë vit. Po çfarë financohet Odori? Çfarë? Shikoj këto akset rrugore që kanë hapur, se kanë filluar të bëjnë prokurimet gjithashtu. Po do shosh në kilometra, po të përkthesh kilometrat që do ndërtohen me vlerën totale që do financohet, të detyrë që ndërtohet me 10, 15, 18 milionë euro kilometrar, abuzime. Atë që ne kemi deklaruar që tu rrugën ndërtohen me 5 fish, 6 fish, edhe 10 fish kosto, do vazhdoj të vitin e ardhshëm. Dhe është vjedhje me ligj. Ky është problematika. Sa i shkon në tender publik, dhe duke qenë se 2014 kemi thënë me 10 herë të studentët atë këtu. Ka hequr me ligj, ka hequr ligj gare në prokurime publike. Dhe thot vjen Dorian Deli thot me firmën e vet dhe hyn 100 milion euro tender. Vjen Viol Didana nesër më thot, hyn në tender për 200 milion eurosh i vetëm tek pull. Dhe vjen me 99.9% fondi limit. Meqense ai do të kishim gar. Ne edhe kjo gjë nuk po themi që s'do kishte problematika, problematika ka gjithmonë. Por ama nuk do ishte kjo vjedhje galopante. Jo, po ka një gjë përveç vjedhjes. Ka një gjë tjetër. Ka një gjë tjetër përveç vjedhjes, sepse kjo gjë, kjo mënyrë me cilën zhvepruar do kaloj tek ty Violi, ka kriminalizuar dhe ekonominë. Sot në kapitali.al ishte publikuar një artikull i cili tregonte rastin më të fundit se si një kompani e mbështetur nga Suel Çela, tashmë emri i tij është bërë i njohur edhe për shkak të arrestimeve të shumta në kuadër të një operacioni i cili është drejtuar kryesisht nga partnerët tan, jo nga shqiptar. Shikoni se si hynte dhe merrte 7 milion euro kompania e tij